Teksa bypassi, të paktën në mënyrë institucionale po merr zgjidhje, për banorët e zonës nuk ndodh e njëjta gjë me sistemimin e kanaleve të ujrave të zeza. Mungesa ndër vite e pastrimit të kanalit kryesor ka bërë që ujrat e zeza të pushtojnë dy anë të rrugës. Banorët për të disatën herë apelojnë tek institucionet që të marrin masa, pasi jetesa aty është bërë e pamundur. Normale dita e punës nuk është. I pas të imbilet pak të noj, diçka, normali nuk është po. Se normali se këtu s'ko shtetë, asë nuk ko për dupon shtetë po. Po këtu s'ko është nuk kam jetë ujo ma njerëzit. Se këtu jo vetëm këtu, po ashtë 70% e qytetit. Ashtë tërp me i thonë, sot 30 vjetë demokraci. Ashtë tërp. Me i thonë kuj se janë 30 vjetë demokraci. Po e taksat janë detyru me pagu, taksa, drita, këto janë kushti që i kërkën shteti, po. Shteti nuk përgjigjet për asnjë gjë. Inshallah e bëhet ndërmend zoti gjithë kujna, makë s'ka se ose me të qil, po, makë s'ka. Banorët thonë se taksat e tyre nuk përkthehen në ofrimin e shërbimeve nga ana institucioneve lokale apo qendrore. Aroma kundërmuese që shkaktojnë ujrat e zeza ka sjellë jo pak shqetësime për komunitetin që jeton në këtë zonë, e cila nga viti në vit po mbipopullohet. Edhe më përpara banorët e zonës Livade kanë kërkuar nga institucionet vendore dhe rajonal që të marrin masa për zgjidhjen e problemit të kanalit të ujrave të zeza, por deri më tani zëri i tyre nuk është dëgjuar.